prej 2 dite shoqërohet me truproja. Mesazhet kërcënuese me jetë që mbritën në celularin e përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike, Njazi Kosovrasti, ditën e martë, kanë detyruar Ministrinë e Brendshme të marrë masa për mbrojtjen fizike të tij. Por në mbrojtje nuk është vetëm ai. Edhe kryetari e komisionit Lefteria Leshi shoqërohet me truproja. Në mbledhje puna vazhdon normalisht. Të përqendruar tek shqyrtimi i pikave të rendit të ditës që lidhen me kërkesat ankimore të subjekteve të ndryshme politike mbi rezultatet e zgjedhjeve të 23 qershorit. Jashtë sallës, siguria mbetet e lartë. Me të mbaruar mbledhja, ata përsëri shoqërohen, këmba këmbës, kudo që shkojnë. Kryetaria e komisionit, bashkë me kolegët, i drejtohet një prej kafeneve pranë institucionit, gjithmonë të shoqëruar me truproja, deri në hyrje të kafenes. Për krah kanë dikë edhe përfaqësuesit e partive të majta, nuk shoqërohen me truproja, por të paktën nuk janë vetëm. Zgjedhjet e 23 qershorit u vlerësuan si ndër më të mira të zhvilluara ndonjëherë, por siguria asnjëherë nuk duket se është e tepërt, të paktën deri ditën kur do t'i vihet vula përfundimtare rezultatit.